sikur se do me thonë gjitho periud kohore e, e jetës së femrës, kjo vjen si rezultati një zvoglimit funksionit të vezoreve për shkak të mos sensitivitetit apo mos ndjeshmërisë vezoreve në prodhimin e hormoneve të cilat në periudat para praket jetës kanë funksionu ndryshe, kurse tash me ramjen e nivelit të këtyre hormoneve te femrat manifestohet edhe disturbancat apo ndryshimet hormonale. E në këtë rast, thatë musha 50-51 është paka shumë e musha mesatare kur fillon menopauza, po të kjo musha 25-27, qëfar simptoma ndjejnë femrat të cilat janë duke hyrë pra në menopauz? Si e kuptojnë? Është një ndarje, do me thonë që lajmërohet për cilë menopauzën, lajmërohet 5-6 vite për para menopauzës, edhe pse është individuale, ka raste kur lajmërohet edhe vetëm 2 vite për para periudës hyrjes në menopauz, mirë po zakonisht shkon me si rezultati ndryshimeve hormonale shkon me simptomatologjit ndryshme tek femrat e ndryshme, e një prej tyne është lajmërohen vrushkujt të nxehtit në zonën e krahrorit dhe zonën e ftyrës së femrës të përcjellura me një djersitje, pastaj manifestohet një fitim peshe apo shtim peshe, një ajkje, ndjesie fryrjes së tërë trupit, shkon pastaj me probleme në disponimin e femrës, manifestohet me probleme tjera, si që janë problemet, do me thonë, në formë depresionit, pastaj probleme që atakojnë edhe sistemin urogenital e që manifestohen me që regullimet të mdha ciklit menstrual, qoftë në termin e shpeshtësisë së ciklit ose në termin e rrallimit ciklit, mirë po me gjakderdhje të shtuar. E qartë, për në këtë rast, a mundemi një, edhim që është proces natyrore cili do ndodhë dhe mos dëshmërisht, por si mund të amenagjojmë menopauzën? A ka ndo një mënyrë që të amenagjojmë edhe të mos i ketë simptomat aq të dukshme edhe të cilat mund të ndikojnë jetë? Sigurisht që menagjimi është thashë një proces që nuk mund të parandalohet, mirë po menagjimi i saj dhe dhënja ndihmës së mjekut në rastin e prezencës së simptomatologjisë sigurisht që është e domosdoshme. Deri sa në periudhën e perimenopauzës apo tranzicionit menopauzal që lajmërohet 6 vite për para menopauzës, jepim zakonisht terapi zaavendësuese hormonale në periudha kohore më të shkurta që t'i lehtësojmë simptomat. Një gjë e tillë, do me thonë, është trajtim simptomatik, shkon pastaj edhe me në rastet më të ronda edhe me trajtimin e simptomave, qoftë ato të sistemit urinar, qoftë ato të tipit të depresionit e kështu me radhë, ose edhe me kompenzimin në formë të vitaminave të ndryshme dhe mineraleve me tendencën e vazhdueshme që të përmirësohen apo të lehtësohen këto simptoma. E qartë, cilat janë ndoshta vitaminat ose mineralet të mund të përdorën edhe në mënyrë pra natyrore përveç terapisë që sigurisht secila e ka ndoshta individuale, po vitamina të cilat preferohen nga gratë të mira ose çajra ndryshëm. Po, gjithsesi periudha e menopauzës dhe postmenopauzës shkon me një trajtim tjetër ndryshe prej kësaj të premenopauzës, përveç që bëjmë kompenzimin e vitaminave, qoftë vitaminës D, qoftë kalcitoninën, jepim kalciumin ose jepim edhe antitrupa që këtu fështirë është që realizohet një terapi e tillë. Me gjithat në ato raste, tentojmë që ti sensibilizojmë ose ti njoftojmë pacientet dhe njëkohësisht me këto edhe ti sensibilizojmë se trajtimi duhet shkoj me ato produkte sa më natyrore, një prej tyne janë edhe produktet e sojës, pastaj janë marja e kumbullave të terurat e cilat përmbajnë estrogen e që është niveli ulti estrogenit, ai faktor kryesor që... Kemi rritje të estrogenit në trup kur kemi të bëjmë në pauzë? Gjithsesi, për arsy se estrogeni është ai cili ullet në periudhën e menopauzës dhe postmenopauzës dhe si rezultati kësaj tentojmë që të bëjmë një balancim, kjo është balancim natyror, kurse terapia zavendësuese hormonale është terapia bazë e cila duhet jepet, po me shumë kujdes. E qartë, po në anën tjetër sa zgjata, ka një periudhë kohore menopauza deri kur zgjat? Po, mendohet, do me thonë se aq sa kanë zgjat periudha e perimenopauzës, mendohet se kjo do të zgjat
po njejt aq, mirë po simptomatologia me gjithat është prap individualet, e disa femra zgjatë dhe ma shumë, ma djetë rritet dhe reziku për smundje për cilë, se do me thonë, përveç atyne kronike, nivelli ulti estrogenit i kontribon edhe lajmrimit të smundjeve të arterjeve koronare, i kontribon lajmrimit të infarktit akut miokardit, si dhe kancerit kolorektal. Duke i ditur gjitha këto rreziqet mundshme që rriten me lajmrimin e me menopauzës, sigurisht që duhet të shtojmë apo të alarmojmë masën që të ketë kujdes veçantë në këtë periudhë të jetës ku edhe mortaliteti është më i lartë se sa në periudhat para prake. Pse po thoni që mortaliteti është më i lartë, a mund të shoqërohet faktikisht edhe ju e potencuaj që mund të shoqërohet me smundje të tjera të rrezikshme, po cilat janë ato? Edhe pse? Janë smundjet e enëve apo damarëve të koronareve, të enëve furnizuese të zemrës, pastaj janë infarkti i miokardit, gjitha këto si rezultati i nivelit të ulët të estrogenit dhe rritjes mundësisë së shfaqjes së këtyre smundjeve. E qarë po, disa gratë të tjera të cilat mund të kjenë ndoshta probleme, tjera shëndetësore që nuk kanë të drejtë përdore në estrogen, ato si mund të parandalojnë ndoshta rezikun nga smundjet e tjera, po në anën tjetër të menagjojme në pauze. Pyetje shumë me vend, kemi rastet e femrave të cilat janë smura prej kancerit të gjirit, femrave të cilat kanë tromboz venoze, pastaj aty femrave të cilat kanë smundje kronike të zemrës, në gjitha këto raste terapia zëvendësuese hormonale nuk lejohet, dhe në ato raste na duhet të shkojmë me metodat natyrale që ju tregova më sipër, me qenëse rritet zvoglote dhe densiteti i kockave të femrës, njëkohësisht duhet kemi parasysh që të kërkojmë që ato të majmë spaku një aktivitet të përditshëm, jo i damshëm për shëndetin e tyne, po t'jenë aktive gjatë jetës në mënyrë që të munden me mos me shtu pesh që pastaj të rritet të reziku për komplikimet që e përcilin post-menopauzën. E që artë dhe ndoshta vitaminat e tjera nuk do të përbënin problem, të cilat nuk përbënin estrogen, apo jo? Japim, do me thonë, zakonisht japim produkte, vitaminoze që janë kombinimi vitaminave dhe mineraleve, po që nuk kanë efekte ansore. E që artë, doktori ishe edhe për fond, a ekziston edhe të burat menopauza? Është tonë që ekziston, mirë po është loj tjetër. A ekziston apo jo? Realisht, na duhet me demasku një mit që nuk ekziston menopauza tek meshkujt. Ajo ekziston edhe tek meshkujt, lajmërohet në fund viteve 40 ose në fillimet e viteve të 50 dhe shkon me nivellet ulta testosteronit dhe me simptomatologi për afërsisht në gjajshme si kurse tek femrat. E dhe anën tjetër tek bura duhet, du me thonë, të merët në tërsta sasi e qka, nëse këtu estrogenit... Për ato jënë përgjecë urologët, kështu që dhe andrologët nuk jam kompetente me po. Mirë po eksiston, se se shtishtë thatë dhe ju është një mitë që thonë që nuk eksiston. Mirë po me gjithatë është thyje dhe sot eksiston. Po, e qarë. Doktori, është të knaci, ti kisha në studio ta diskutonim edhe këtë qështë e tira me të vërtitë shumë rëndësishme, sepse gjitha kemi nëna, tizë, ala, e tjerë të cilat bafaquen me këtë problem, po që nuk diskutohet edhe aqë shpesh. Është të knaci, ta diskutonim së bashko. Faleminderit, Floka. Faleminderit, shumë për kohën. E shikojnë së të nderuar, ne këtu edhe për përfundojmë këtë edicion të A Live, e nesë bashku do të shihemi përsëri nesër nga ora 12. Ju vazhdoni që të qëndroni me ATV në për çdo informacion të fundit, ju vizitoni portalin ton atvlive.tv. Nesër bashku do të shihemi përsëri nesër, ka unë Flaka Vitaku, paqë një ditë mirë e paqë të shëndetë.